Përshëndetje të dashur miq të emisionit Familja Ime, po takohemi edhe këtë vikend bashk. Sot emisionin ton do t'ja kushtojmë transfuzionit të gjakut dhe rëndësisë së dhurimit të gjakut. Ju kur dhuroni gjak, përveç që shpëtoni jetën e të tjerëve, gjithashtu ndihmoni organizmin tuaj të jetë më i shëndetshëm. Të gjitha të mirat e dhurimit të gjakut do t'i bisedojmë sot në studio me mysafirët tanë, të cilët janë Doktoresha Bukurie Zhupi, drejtor ekzekutiv nga Qendra Kombëtare e Kosovës në transfuzionin e gjakut, Albana Gashi, menaxhere për promovim të dhurimit vullnetar të gjakut, dhe profesor Musaj Paqarizi është një dhurues vullnetar i cili dhuron gjak që nga viti 1999 çdo herë 3 herë brenda vitit. Padyshim nuk mungojnë edhe materiale që përgatisin gazetarët Agnesa Demaj dhe Majlinda dhe Pashtica. Por, fillimisht është koha të ndjekim rubrikën tonë të rregull të këshillave që vjen nga klinika e psikologut Visar Sadiku. E para se të shohim këtë rubrikë, duhet falenderoj Genti Shus për këpucet e mia. Të nderuar miq, po takohemi për herën e 10 me këshillat e psikologut në kuadër të emisionit Familja Ime. Vonesat në zhvillim tek fëmijët mund të jenë të rënda, të moderuara dhe të lehta. Është tepër të rëndësishme të kuptohet se cilët mund të jenë faktorët të cilët kanë shkaktuar një vonesë në zhvillim. Faktorët organik mund të jenë ata të cilët mund të ndikojnë, për shembull një gjendje fizike shëndetësore, apo ndonjë ndoshta është e mundshme edhe ndonjë komplikim i cili mund të ndodhë në zgjatlindjes së fëmijës. Si për shembull sindroma asfiksisë. Është tepër e rëndësishme të kuptohet se gjatë marrjes së një anamneze, ne kuptojmë që fëmijët të cilët kanë vonesë në zhvillim, ata do të kenë një komunikim verbal më të vonshëm, do të kenë një fjalor më të varfër, si dhe do të kenë një afinitet më të ulur të ndërveprimit social. Kjo flet po ashtu edhe me shkatësitë e tyre të gjithëmbashme motorike, në mënyrë që të evidentohet niveli i vështirësisë, aplikohen testet psikologjike për të kuptuar se cilit nivel i përket vonesa e zhvillimit të fëmijës. Eventualisht, fëmijët do të përfitojnë nga teknikat të cilat janë të rëndësishme për stimulimin e tyre, teknikat të cilat prekin motorikën e tyre fine, ndërveprimi social me fëmijët dhe është të rëndësishme që ambienti të jetë stimulues, duke u ndihmuar fëmijëve që të stimulojnë matutje përmes lojrave të cilat kanë karakter montimi, siç janë puzzle, forma të cilat janë në formë të ngritjes, apo forma të cilat kanë të bëjnë me koordinimin viziomotor, konkretisht koordinimin sytor, duke aplikuar objekte të cilat kërkojnë një precizitet më të lartë. Kjo do të ndihmojë fëmijëve që ata të jenë më të gatshëm të përfitojnë matutje, duke u munduar që t'i aplikojnë edhe shkronjat, apo numrat, apo format të ndryshme të cilat mund t'i realizojnë përmes lapsit, sepse gishtërinjët dhe po ashtu edhe gjuha, në mënyrë që të zhvillohet komunikimi, është e rëndësishme që këto të dyja të shkojnë bashkë, që fëmijët të jetë më i gatshëm të flasin, për shkak se ato ndojnë rrugë të njëjta neurologjike. Për ne është e rëndësishme të bëhet definimi nëse vonesa e zhvillimit mendor vjen si e pastër, apo si e vetme, apo mund të vjedhë me komplikime të tjera shëndetësore, apo mund të jetë gjendje e një çështje të tjetër lidhur me shëndetin mendor. Në momentin kur bëhet diferencimi, ne aplikojmë aktivitete të cilat kanë të bëjnë me zhvillimin më të thjeshtë të fëmijëve. Për shembull, teknika spontane të cilat fëmijë merr pjesë, do të thotë realizimi i një aktiviteti të mundshëm me fëmijë të tjerë, vijimi i kopshtit, vijimi i edukimit parafillor në mënyrë që fëmijët të bëhet i gatshëm për të vijuar proceset formale akademike, si dhe njëkohësisht angazhimi plot i familjarëve për të realizuar aktivitetet rekreative edukuese. Duke pasur parasysh që fëmijët me vonesa në zhvillim zhvillohen më ngadalë se fëmijët e tjerë, është të rëndësishme të kuptojmë që aktivitetet të cilat realizohen a janë konform moshës psikologjike të tyre. Andaj të jemi të kujdesshëm që të hartojmë këto aktivitete në mënyrë që fëmijët të përfitojnë sa më tepër. Ishte kënaqësi të jem me juve dhe ju falenderoj. E kemi parë rubrikën tonë të këshillave, ndërkohë e paralajmërova në fillim të emisionit që do të flasim për dhurimin e gjakut. Madje kemi përdorur edhe motën e transfuzionit gjakut, dhuratën më të shejtë, e cila është gjaku, edhe këtë mund ta bëni shumë lehtë me pak vullnet mirë, edhe do të marrim informata se edhe gjithashtu ju mund të përfitoni nga dhurimi i gjakut, përveç që shpëtoni jetë, edhe organizmin tuaj e ndihmoni shumë. Mirë se erdhët në studio, faleminderit shumë për kohën që keni gjetë me ardhur në studion tonë. Klan Kosova shumë herë ka mërprit ekipin e transfuzionit, edhe jo vetëm në emisione, por edhe duke dhuruar gjak aq sa kemi pasur mundësi, por këtë fushat edhe këtë mundësi, po ja japni edhe gjitha bizneseve tjera që fatmirësisht për ju presin mirë. Unë e thash që të përfitojmë shumë, me siguri e bëjmë një hyrje fillimisht se organizmi jon ka nevojë edhe për të dhuruar gjak.
Po, është e vërtet këta që ju thatë, do me thonë, Klan Kosova ka mbështetë dhurimin vullnetar të gjakut dhe promovimin e dhurimit vullnetar të gjakut, qoftë nëpërmes të dhurimit stafit, i cili ka dhuru gjak, por edhe nëpërmes mundësisë që na ka ofru qendrës tonë që të përcjellim mesazhin aq të rëndësishëm për dhurimin vullnetar të gjakut dhe që moto për fushatën e dhurimit tonë të gjakut të këtij viti ishte dhuro gjak, dhuro shpresë, dhuro jetë. Do të dhurimi i gjakut, mundësia që ju ta jepni një pjesë t'juaj të gjakut të juaj, i ofron një shpresë pacientit i cili është nevojë për trajtim me produkte të gjakut, do me thonë për mjekimin transfuziv, dhe me këta, do me thonë, i rritet shpresa për vazhdimin e jetës, të disa dhe shërimi, varësisht se për çfarë lloj të sëmundjes, për çfarë lloj të patologjisë bëhet fjalë. Po, fatmirësisht kemi dhurues vullnetar shumë, një ndër ta është profesor Musaj, i cili prej vitit 1999, nëse s'gaboj, dhuron rregullisht gjak, edhe kush e di se sa persona kanë shpëtuar palë te profesor Musaj. Këtë e bërë shprehi nga që e dijes këtë mision, po edhe shëndetësisht nihesh më mirë nga kjo. Faleminderit Saranda. Kështu, ndjenja për me dhënë gjak është një ndjenjë shumë fisnike, shumë e pastër, dhe unë sinqerisht gjatë gjithë kohës që jap gjak, ndihem shumë mirë. Momentin e parë pas luftës, po flas kur kam fillu me dhënë mirë vullnetare, ka qenë 99-ta, që vetë sa u kthym pas luftës edhe ka pas plagosur shumë prej minave ose prej luftës që e patëm. Dhe bëj thirrje në atë kohë në radio televizion, në 21 që ka qenë si radio në atë kohë, jo televizion. Kërkesa ishte mundësisht me dhënë gjak se kem nevojë për shumë plagosur e kështu. Dhe ajo ndjenja se shpëtuam prej lufte dhe i kemi pas çfarë sfidash kemi kalu si popull, më shtyri me shkullje bashkangjit asaj, dhe prej atij momenti kam filluar kështu në mënyrë të rregullt, në mënyrë domthon 2 herë deri në 3 herë në vite me dhënë gjak. Kjo është ajo. Ka ndiku shumë edhe fushatat edhe krejt organizimi i mirë që e bëni. Albana mundet me na tregu më shumë për këtë pikë, sepse jo vetëm motoja që e përmenda unë, po edhe mënyra se si e përdorni fushatën tuaj dhe si keni ngritur nivelin e vedisimit të rëndësisë këtij fenomeni është shumë e mirë. Po, na gjithmonë do me thonë kemi aksion e dhurimit gjakut, çdo ditë të javës, ditëve të punës, por edhe kjo pjesa e javës sensibilizuese të dhurimit gjakut, normalisht që ndikon për me sensibilizu popullatën tonë, për me ditë rëndësinë e dhurimit gjakut, edhe ata që kanë shëndet mirë me ardhe dhe me dhuru gjak. Sa, me siguri ka ndryshim ndër vite, sa është shtu numri vullnetarëve gjakut? Gjithmonë, do me thonë, ne shikojmë edhe vitin para prak, për me a kemi pas rezultat këtë vit ma shumë, kështu që gjithmonë ne çdo vit kemi numër më të madh dhuruesve vullnetar gjakut, ne gjithmonë nuk dojmë me kanë të kënaqur me atë numër cilin e kemi, gjithmonë pretendojmë vitin tjetër për me pas edhe ma shumë dhurues, kështu që çdo vit po rritet numri i dhuruesve vullnetar gjakut. Doktorisht, për ata që përna ndëgjojnë edhe ndoshta ende se kanë marrë këtë hap, sepse kanë pas dilema mundem, as mundem, a ka ndonjë kriter që ne të bëhemi dhurues gjakut? Çfarë sëmundjes duhet kemi që të jemi dhurues gjakut? Për të qenë dhurues i gjakut nuk kërkohet shumë. Me thonë është fillimisht mosha ajo e cila pengon ose lejon dhurimin e gjakut, do të thotë mosha prej 18 deri në moshën 65 vjeçare, mirë po mund dhurojnë edhe personat që nga mosha 17 vjeçare me lejen e prindit ose me vlerësimin e mjekut i cili bën kontrollin dhe vlerëson ai plotson i reu për të dhuruar gjak. Ekzistojnë disa shkaqe për të cilat mund të refuzohet dhuruesi përkohësisht ose në mënyrë të përhershme, varësisht prej anamnezës e cila mirret prej dhuruesit të gjakut, por njëkohësisht aty ekziston edhe një pyetësor i cili mundson që dhuruesi të gjakut, nëse diçka e shef që nuk funksionon me shëndetin e vet, dhe nëse ja mundson dhuruesit me u vet përjashtu në bazë të përgjigjeve, në bazë pyetjeve që i ka dhe përgjigjeve të cilat i jep. Pasi që të përfundon mbushja e pyetësorit, është edhe kontrolli mjekësor, i cili e përfundon tërësisht, domethënë, mundësinë
e dhurusit për të qenë ose për mos qenë dhurus vullnetar i gjakut. Gjithmonë duhet mu shiqu në mënyrë të dy fesh, me thonë, jo vetëm dhurusi i gjakut, por edhe marsi, sepse pacienti gjithmonë është qendër të vëmendjes dhe për atë duhet sigurohet diçka shumë cilësore, shumë përshtatshme, shumë të adekuate, në mënyrë që trajtimi me mjekimin transfuziv tjetë sa më i sukses shumë të aj. Do të hapi, por është përzgjedhja dhurusit, dhurusi adekuat, për të siguru një gjak edhe një produkt gjakut me cilësi dhe sigurit të lartë, cilin çdo pacient e dëshiron. Për këtë arsye, do me thonë, kriteret janë të bukur të edhe do mjeku po strikte, po edhe mjeku është shumë i kujdesshëm në drejtim që të vlerësoj situatën aktuale të shëndetit të dhurusit në fjalë, në mënyrë që të sigurohet normalisht një produkt sa më cilësor për pacientin. Në këtë raste, për shembull, po e eliminojmë pak sëmundjet të ndryshme, të cilat dikush mundet me i pas, qoftë edhe ndonjë grip ose ftoj, ose konsiderohet cilësor edhe gjaku, për shembull, nëse konsumojnë duhan ose alkool, Sigurisht që kur vjen me dhuru gjak nuk duhesh me konsumu alkohol, duhanpirja nuk është shkak për të refuzuar dhurimin e gjakut, por pirja alkoholit ose marrja preparateve tjera të ndryshme, pijeve të ndryshme alkoholike, por edhe e drogës, por gjithashtu edhe nëse pacienti, dhurusi i gjakut ka konsumu ndonjë ilaç, ndonjë paracetamol, ndonjë analgjetik, cilës do formë, do thot ai duhet përkohësisht të refuzohet, që nën kupton që nëse sot mundet me dhuru, atëherë pas disa ditëve po mund dhuroj gjak, ose për shembull dhurusi që ka marr antibiotik ose që përdor preparate të cilat ekzistojnë një listë e tërë, e cilën e bën checkingin ose e kontrollon mjeku që bën kontrollimin e dhurusit dhe vlerëson, domethënë ai ka plotësuar kushtet e përdorimin e gjakut. Dhe po të njëjtën ja mundson edhe pyetësori dhurusit gjakut që sa me vëmendje e mbush, domethënë e plotëson, i shef ato kritere dhe mundet edhe vetë të largohet, domethënë ja mundson që të largohet prej dhurimit të gjakut. Sa në vetë preferohet me dhun gjak, domethënë si femrat si meshkujt, a ka dallime? Po, femrat dhurojnë 3 herë në vjet, meshkujt mund dhurojnë 4 herë në vite, edhe pse ka vende tjera, këto janë kriteret në regionin e Bashkimit Evropian, ku edhe na Kosova i përket domethënë këtij regioni, domethënë dhurimi bëhet me këtë sketë ose me këtë skenar, domethënë 3 herë në vjet për femrat, 4 herë në vjet për vit. Ajo që është e rëndësishme, domethënë ju mund të bëni 3 dhurime çdo 3 muaj, edhe si femën, por që mos të kalohen brenda vitit ma tepër se 3 dhurime. Njëjtë vlen domethënë edhe për meshkujt. Profesor Mësaj, me siguri tash i ke mësuar këto kriteret, këto po i them kushtimisht rregullat për të shkuar me dhuru gjak dhe paraprakisht përgatitesh. Po, është vërtet, ndoshta herën e parë dhe dytën ki pas atë vullnetin me shku me dhonë, po ndoshta në momentin kur jemi shku, kemi qenë ndoshta në mënyrë shëndetësore, jo edhe aq një grip sot do kudaj, dyshimi është që mund të ketë ndonjë smundje ose diçka, atëherë kum shtyp për disa ditë dhe tash ja bëj planin tim edhe planifikoj, supozoj me kësaj periudhe do të planifikoj me dhon gjak edhe e zgjedhi dita cila është ma përshtatshme varësisht edhe prej agjendes edhe këto, po paraprakisht e di nëse nuk jam me shëndet mirë, nuk shkoj atje edhe e pres, kur është, nuk shkoj veç me thonë, po shkoj me thonë, me u kthy, po kur shkoj kam qef me thonë, jo me shkukat, po. Po, që kjo është më e mira, sepse din edhe mendon edhe kualitetin e gjakut që kemi dhënë, kjo i plotson tamam një vullnetar i përgjegjshëm, i cili do të më marr shembull për nga gjithë ata që po na shohin. Albana, sa janë të hapur qoftë bizneset private, qoftë kompanitë shtetërore, bizneset, çdo gjë tjetër në këtë vend kur ju i bëni ofertë ose po e them ofertë, kur i thirrni për me bashkëpunu, sa janë të hapur për këtë lloj të bashkëpunimit me transfuzionin. Po, përbojës që kemi në çdo ditë, domethënë organizime dhurimit gjakut, institucionet shtetërore gjithmonë na kanë përkrahur, domethënë tu fillu prej shkollave ku fillojmë me nxënësit maturant, na organizojmë domethënë gjatë kohës kur janë nxënësa në shkollë, organizojmë me nxënësat maturanta aksione dhurimit gjakut, është mirë që edhe prej këtu fillon sensibilizimi popullatës tonë kur ti shkon edhe na shkojmë si ekip, marrim një ligjëratë në klasë, në secilën klasë, domethënë në cilën do shkollë që shkojmë.
ju tregojmë përparësitë e dhurimit gjakut, kush ka drejt, çka fiton si dhuruesi gjakut, domethënë gjitha ato, edhe në këtë rast domethënë fillon me u vedisu popullata për me ditë rëndësinë e dhurimit gjakut. Atëherë organizojmë shkolla, mandej kemi fakultetet që organizojmë edhe me studentë që shkojmë edhe në pranë teatri, u marrim ligjërata. Po kjo shkon pastaj prej fakultetit ai dhurues vazhdon edhe në punë dhe fillon edhe sensibilizon edhe rrethin e tij. Kështu që tash po shit rezultati i dhuruesve që kemi filluar domethënë ka gjamati kohë që kanë filluar domethënë me organizimet e dhurimit vullnetar gjakut. Mandej kemi institucione shtetërore ku i kemi FSK-n, ku organizojmë 2 herë vetë aksione dhurimit gjakut. I kemi shumë të mirëpritur edhe kemi kohën kur na kemi domethënë gjatë kohës dimrit dhe gjatë kohës verës kur janë edhe kërkesat më të mëdha aty e ditë aksidentet në komunikacion vend punës. Ne i kemi në këtë kohë domethënë ushtrim ton, FSK-n që organizojmë. Pastaj kemi edhe policinë që kemi filluar prej këtij viti 2 herë vetë me organizu. Ka qenë 1 herë vetë, tash kemi filluar 2 herë që po organizojmë. Kemi edhe institucionet ndërkombëtare, kemi ambasadën amerikane ku 2 herë vetë organizojmë, dhe është kënaqësi kur një institucion ndërkombëtar të ofron ty me organizu dhurimin e gjakut edhe vjen ambasadori dhuron gjak me ekipën e tij. Kjo është kënaqësia më e madhe kur një popull i huaj vjen dhe kontribon edhe ju ndihmon aty në pacientave që kanë nevojë. E kemi Oleksin ku edhe gjatë javës sensibilizuese kemi pas të premten aksionin ku organizojmë edhe aty 2 herë vetë dhurimin vullnetar gjakut ose vjen. Po i përmendi këto institucione ndërkombëtare për me ditë popullit që përveç institucioneve vendore na kemi edhe ata të huaj cilët në misionin e tyre vinë edhe ndihmojnë edhe dhurojnë gjak për pacientat nevojë. Kemi KFOR-in ku organizojmë edhe me ata 2 herë vetë dhurimin vullnetar gjakut. Mandej po fillojmë edhe me institucione tjera tona shtetërore ku janë ministritë që secila ministri e ka një ditë vetën që organizon dhurimin e gjakut ku vendet komunale. E kemi domethënë edhe fshatnat që kemi një shembull shumë të mirë ku vinë dhe dhurojnë gjak. Organizojmë domethënë kemi datat e caktuara ku na e dimë datat dhe vetë shkojmë dhe e realizojmë dhurimin e gjakut. Kjo është domethënë një kënaqësi e madhe kur e sheh një familje 8 anëtarësh vinë dhurojnë gjak, nusja, djali, nipi, gjyshi, domethënë krejt vinë si familje edhe dhurojnë gjak. Mandej kemi mos harroj edhe burgjet e Kosovës ku na po kemi filluar domethënë me stafin e tyre ku ata organizojnë 2 herë vetë dhurimin vullnetar gjakut. Po domethënë që ka filluar mu sensibilizu popullata jon por edhe institucionet ku janë shumë e rëndësi ku prej aty fillon edhe sensibilizohen qytetarët. Mos të harrojmë edhe bizneset private, t'i cekim sepse më herët ka qenë problem mu pyet qytetar, po tash me punën angazhimet tona që i kemi bë, atëherë ata kanë filluar edhe vetë po na thrasin të po modele prej bizneseve tjera, po na thrasin neve dhe po organizojnë dhurimin e gjakut. Kjo është kënaqësia më e madhe kur jemi kyç edhe në sektorin privat dhe po e dinë rëndësinë e dhurimit gjakut edhe na po realizojmë aksionet të cilat i kemi çdo ditë. Mos harroj edhe institucionet fetare ku na gjatë verës i kemi shkojmë realizojmë në xhamia, në kisha, organizimet e dhurimit vullnetar gjakut. Do të më pas parasysh se gjatë verës krejt institucionet shtetërore kanë pushimet e veta, edhe atëherë na do të më gjetë një rrugë për me siguru gjakun për pacientat nevojë për gjak. I kemi edhe sheshet e qyteteve, në secilin qytet, dalim në sheshe, kemi kamionetën tonë mobile ku i realizojmë dhurimet e gjakut, edhe aty po është më lehtë për qytetar kur del shëtit me fëmijë dhe thot hajtë se po jap edhe një dozë gjak. Kështu që po mundohemi si ekip, si institucion me qenë sa më afër qytetarëve për mos me pas ata vështirë me ardhë dhe me dhuru gjak, por me qenë sa më afër edhe me pas na gjak për pacientat që janë të aksidentumi, kemi rastet që janë në nevojë dhe mi u gjetë gjaku. Majlinda ka qenë një ditë aksionive juve. Në nëstori kemi sjellë bashkëpunimin e cilin e kam bërë transfuzionit gjakut me Meridianin, dhe me thonë me stafin e Meridianit ku kanë shprej bashkëpunimin dhe kanë shprej dëshirën për me dhuru gjak, kështu që atë aksion e kemi në nëstori dhe mina me pa. Dhurimi i gjakut është një akt human i cili shpëton jetë njerëzish. Ky akt ka filluar të praktikohet nga të gjitha moshat që gëzojnë shëndet e plot dhe mbushin kriteret e dhurimit të gjakut. Rol të rëndësishëm dhurimit të gjakut po i kushtojnë edhe bizneset, të cilat organizojnë në mënyrë vullnetare një ditë në vetë për të dhuruar gjak.
Ne, si kompani Meridian Corporation, kërës i dhamë shumë rëndësi. Këto janë gjeste humanet, cilat ka rëndësi shumë për shpërtuar një jetë. Mi për shumë raste, ashtu nga bidin që janë edhe gjeste shëndetësore, në benefite shëndetësore. Është praktike e rregullt të kompanisë që njëherë në vit të dhurojnë gjak. Është mobilizim shumë i madh i gjithë stafit, pa marrë parasysh pozitat apo nivelet e tyre manageriale. Kështu që është bërë një traditë e mirë, mendoj që jemi edhe si pioner të kompanive që ndër të parat kemi filluar të dhurojmë gjak. Dhe besoj që të vazhdojmë me të tillë. Unë personalisht jap një herë në vit gjak, do anë me organizimin që e boj me kompaninë Meridian Group, edhe personalisht ndihem shumë mirë, sepse vetë fakti që i ndihmojmë një personi, një jetë, po edhe aspekti shëndetësor edhe për vete, më bën më ndi shumë mirë. Është kënaqësi, me të vërtetë. Ne që jemi edhe dhurues gjakut, që dalim me marrë gjak, kena që me thonë qa flasim edhe e dim rëndësinë e dhurimit. Përparësit veç dijet dhuruesve që japin gjak, janë përveç që janë shpëtojnë jetë, janë të mirësor dhe për organizëm e njeriut. Kështu që organizimet në përsheshe janë të mira, sepse vedisohen ato që s'kan dhuru fare. Dhurues që vinë të nanë qendra janë të mirësor sepse i kena dhurues të rregullt, kështu që është shumë e rëndësi kur dhuruesi vjen vazhdon të jep gjak edhe tjera herë, jo vetëm një herë si dhurues. Dhuruesit më të shpesht janë ata të grupit 0 pozitiv. Të ne në Kosovë grupet më të shpeshta që i hasëm janë grupa 0, ndërsa grupa më e rrallë është grupa AB. Kështu që grupa 0 është grup dominante tek ne në Kosovë, dhe haset mas të tepërmi. Grupet negative janë më të rralla, të gjitha grupet, si të A-ja, si të B-ja, si të 0 dhe të AB-ja janë më të rralla grupet negative, ndërsa pozitive është më i shpesht. Po ne si qendër kombëtare çdo ditë organizojmë terrene, kështu që pothuajse gati çdo ditë ne jemi në terren për rrëmbullimin e gjakut. Kështu që ndisemi nga ajo motoja një pikë gjak, një shpëtim jete. Kështu që çdo herë jemi në terren. E kemi parë materialin e malindës aksionet e tilla, do t'ishte mirë që edhe vetë i ftoni transfuzionin e gjakut. Kushdo ju që po na shikoni bizneset mëdha të vogla, kudo që jeni, ekipe, qytetar, grupe shoqërore, ose të shkoni edhe tek transfuzioni ose në pikat mobile, ku këta herë pas here shkoni në komuna të ndryshme, por me rëndësi është që të keni vullnetin e mirë dhe të dhuroni gjak, sepse me atë gjak që ju dhuroni, shpëtoni jetën e dikujt dhe kjo është një mrekulli. Kjo është ndjenja shpirtërore më e mirë që një njeri mund të përjetoj. Pikërisht ndoshta mundet më u pajtu këtë edhe profesor Musaj, edhe shpirtërisht edhe emocionalisht ndihesh mirë, ndihesh rahat, plan qetë. Është pikërisht ajo që thoni, është e vërtetë. Ne si dhurues të rregullt, kur planifikojmë shumë brenda muajit ose vitit, ato etapat kur planifikojmë me dhënë gjak, në qoftë se kam planifiku brenda shkurtit, me dhënë, ose brenda marsit, atëherë shpirtnisht e përgatis veten psiqikisht që me datën kaq, ose këtë javën kaq, unë kam me dhëru gjak. Ndoshta rrethonat jetësore janë të tilla ose obligimet e përditshme, jeta shumë dinamike dhe nuk mujmë në atë datë që kam planifikuar ose të paktën atë javë, besonëm që dhe shkoj e kry atë obligim, njëna shumë keq shpirtnisht, më duket që i kam bërgjë dikujt një shumë të madhe, ose diçka, kam një obligim shumë të madhe pa kry, edhe moment saktu në vendosi këtë datë, i ndroj agendat ose obligimet e mia dhe shkoj e dhuroj gjak, dhe në atë moment njëna shumë i relaksun, si kur e ka njeriu një sukses shumë të madhe, që e më rrinë edhe moment
pushon, relaksohet, thotë du me festu se e pata një sukses madh. Ashtu ndihem shumë mirë shpirtërisht kur e përfundoj. Kur vjen afati tjetër prapë bëjat agjendën, kështu që e njëjta është, ndihem shumë mirë shpirtërisht. Po, doktorish, momentalisht në vendin tonë, çfarë grupit gjakut kemi më shumë nevojë për me pas më shumë dhurues, ndoshta edhe për na ndjekin ata cilët e kanë atë grup gjaku? Po, populata kosovare kryesisht ka grupin e gjakut zero pozitiv, dikon deri në 24%. 20% janë grupi i gjakut A dhe grupi B dhe AB dikon 15 dhe 20%. Tash varet lloji i pacienti me çfarë grupi gjakut të qëllojnë. Ndonjëherë kemi kërkesa të shtume, domethënë harxime të shtume prej grupit të gjakut zero pozitiv. Ndonjëherë kemi pas, për shembull, para fushatës kemi pas mungesë të grupit të gjakut A pozitiv, për arsye sepse populata ka qenë me probleme shëndetësore dhe aksidente, gjakderdhje të ndryshme gastrointestinale për lukthit, ginekologji, domethënë shumica rasteve kanë qenë grupit A pozitiv dhe kemi pas një lëkundje të lehtë të mungesës, domethënë jo sasive të mëdha të grupit A, për arsye sepse harximet kanë qenë të mëdha pikërisht këtij grupi. Por problem në vete, sikurse në çdo vend të botës, paraqesin zakonisht grupet negative. Domethënë siç është rasti grupi gjakut zero negativ, pastaj grupi A negativ, B negativ, sidomos grupi AB negativ, i cili është më i rralli. Mirë po, edhe këtu ka zgjidhje në mungesat e caktume, kur kemi, sidomos kur është fjala për shembull për grupin e AB negativ, i cili ka mundësi ta merr edhe grupin zaventësues, grupin A negativ, B negativ, zero negativ, dhe në këtë mënyrë domethënë mund të mbulohet ajo mungesë. Por në raste të caktume, me qenë se neve kemi ngritje të konsiderueshme të dhurimit vullnetar në krahasim me dhurimin familjar, sidomos në këtë tremujorin e parë që kemi pas të dhënat e kumulative, na kanë treguar që dhurimi vullnetar në regionin e Prishtinës ka arrit gati dikon deri në 90%, do thotë 90% janë mbulu kërkesat, e pacientëve. Në 10% falenderojmë edhe familjarët të cilët nuk kanë hezitu dhe kanë qenë gjithmonë aty afër dhe mungesat aktuale pastaj i kanë mbulu, edhe kemi arrit që të kemi një trajtim të mirëfillt, bukur të mirë për pacientët në nevojë për trajtim transfuziv. Për shembull, në rastet kur keni ndonjë rast komplikuar dhe nuk gjendet grupi i s'keni as rezervas familjare, si ja dilni, si ja bëni? A ndoshta edhe prej stafit? Kur kemi mungesat na qesin problem vetëm mungesat e grupeve negative. Mungesat munden me qenë të përkohshme edhe për disa lloje të produkteve të gjakut. Për shembull, kryesisht bëhet fjala për trombocitet e koncentrume, ku edhe përkundër rezervës të madhe që ekziston, për shembull, në transfuzionin e gjakut, kërkohet që ky lloj produkti të gjakut për shkak të afatit shkurt përdorimit, shumë të shkurt, bile mund të them, duhet edhe që prodhohet gjithmonë prej gjakut freskët, domethënë duhet kërkohet prapë dhurues të rinj. Domethënë këto paraqesin një pjesë të problemit edhe përkundër rezervës të madhe të gjakut që ekziston, po që është ekzistuese në transfuzion, domethënë edhe këto raste ndihmohemi edhe prej dhuruesve vullnetar, kërkojmë ndihmë prej Forcës së Sigurisë Kosovës, prej policisë, por edhe prej dhuruesve tjerë vullnetar i thrasim, dhe kur nuk kemi mundësi prapë edhe familjarët janë aty, sepse ata kanë shansën më të madhe me qenë me grupin e një i gjakut, dhe në këtë mënyrë arrim të mbulojmë këto kërkesa të gjakut, të cilat për produkte ose lloje të caktuara të produkteve të gjakut. Por edhe stafi në transfuzion, periudat kur i kemi kështu të më të zbrasta, të them si soje, gjithmonë domethënë kyçemi. Kush është A, B negativ, hajde doktore, shpëton grupi gjaku, B negativ, zero negativ, hajde këtu, disa pi teknikë kemi grup zero negativ, hajde shpejt me dhuru gjak, dhe sot do kudo pak kemi mundësi, po bojmë një zgjidhje. Por kemi edhe mjek tjetër, edhe staf tjetër, mjekësor që janë jo vetëm transfuzionit, po jashtë transfuzionit, dhe është një numër bukur i mirë i konsiderueshëm që dhurojnë gjak, do me thonë, prej klinikave të ndryshme, dhe ata vinin na ofrojnë atë mundësi, do me thonë kemi mundësi dhe ata me i thirë për me dhuru gjak, po edhe dhurus tjerë cilët do me thonë kanë lonë atë hapsin që të kemi mundësi të thrasim ata për rastet të tilla.
Agnes? Atëra Albania përmendi shumë mirë që çdo herë më shumë edhe te na po ka qasje më të lehtë të durimit të gjakut, sepse ndoshta është diçka e cilë që gjithë mendojmë bo mirë, por kur vjen puna me shku dikon e kemi pak me përtesë. Në vendet tjera një gjë e tillë bëhet prej kohësh, janë organizime të ndryshme që secilin herë po bëhen më atraktive dhe duke treguar fakte shëndetësore se si edhe njerëzit përfitojnë edhe vetë prej durimit të gjakut përveç se shpëtojnë jetë. Ti shohim këto. Çdo vit, mira njerëz mbështeten në marrjen e gjakut të dhuruar dhe produkteve të gjakut për të qëndruar gjallë. Disa lëndime dhe sëmundje mund të shkaktojnë shpejt humbjen e nivelit të gjakut të një personi. Pa gjak të mjaftueshëm, ata nuk marrin oksigjen të mjaftueshëm në trupin e tyre, duke rezultuar në vdekje. Shumë spitale e qendra mjekësore shfrytëzojnë gjakun e dhuruar për të shpëtuar jetën e pacientëve. Dërsa gjaku i dhuruar është i dobishëm për njerëzit në nevojë, disa profesionistë mjekësor pohojnë se nga dhurimi i gjakut gjithashtu përfiton edhe vetë donatori. Dhurimi i gjakut përmirëson shëndetin kardiovaskular. Rritja e nivelit të hekurit në gjak rrit mundësinë për sëmundje të zemrës. Pas dhurimit të gjakut, trupi i dhuruesit fillon të zëvendësojë gjakun e humbur. Qelizat e reja të palcës reaktivizohen brenda 48 orëve që nga momenti i dhurimit, ndërsa qelizat e kuqe të gjakut zëvendësohen për 1 ose 2 muaj. Duke dhuruar gjak mund të humni edhe kaloritë e tepërta, ndërkohë shumë të moshuar që janë me shëndet të mirë thonë se dhurimi i gjakut në mënyrë të rregullt i bën ata të ndihen shumë mirë. Të dhuroni gjak nënkupton uljen e rrezikut për të prekur nga kanceri i stomakut, mushkrive, zorrës së trash, mëlçisë dhe fytit. Nëse dikush vendos të dhuroj gjak, mund të përfitoj edhe një kontroll të shëndetit pa pagesë, pasi gjaku që ai dhuron do t'i nënshtrohet të gjitha analizave përkatëse. Jemi këtu në pjesën e fundit të emisionit Familja Ime duke folur për rëndësinë e dhurimit të gjakut. Përveç që shpëtojmë jetë duke dhuruar gjak, ne gjithashtu i ndihmojmë edhe organizmit tonë në funksionimin e tij. Doktoresha, mundemi me ndalë të kjo pikë, çka përfiton organizmi jonë kur ne dhurojmë gjak? Dhuruesi i gjakut që ka vendosur të dhuroj gjak duhet të di që ka shumë përfitime në atë drejtim. Fillimisht është kontrolla mjekësore e cila është falas, bëhet përcaktimi i grupit gjakut, disa testime tjera shtesë në lidhje me analizat e gjakut, po ashtu kemi edhe testime të ndryshme për sëmundjet infektive, siç është për shembull hepatiti B viral, hepatiti C viral, sifilisi dhe HIV infeksioni. Do me thonë, gjitha këto teste bëhen falas. Krahas këtyre, këtu kemi edhe me ligjin e ri të transfuzionit të gjakut, do me thonë ligjin i ri për gjak dhe për bërës të gjakut, ju mundëson dhuruesve të gjakut që nga dhurimi i gjakut përfitojnë 2 ditë të lira, dhe ajo që është e fundit, do me thonë që një dhurues i gjakut i cili dhuron gjak nuk ka përfitim më të mirë se ato që dhurimi i gjakut e vërteton, do me thonë, shëndetin e cilësinë, do me thonë, të jetës, do me thonë, shëndetin që gëzon shëndet të mirë. Dhe është pjesa tjetër, do me thonë, pjesa tjetër psiqike e një kënaqësie për vetë vetën, që ki ndihmu dikon, që ki mundësu dikuj tjetër me ja rregullu jetën, ose me vazhdu jetën me pjesën tonë të gjakut të cilën e ki largu. Benefiti tjetër për organizmin e njeriut është sepse ju largoni një sasi të gjakut e cila normalisht shkatërrohet në organizmin e vetë, sepse gjatësia e eritrociteve është 3 muaj ditë, e pas 3 muaj ditëve normalisht ato shkatërrohen. Kështu që të bëni 2 herë mirë me organizmin e juaj, në një anë ndihmoni tjetrin duke dhuruar gjakun, në anën tjetër, do me thonë, kemi një refresh të organizmit ku dalin qarkullim, do me thonë, të gjitha elementet qelizore të gjakut të reja.
Doktore, po? Ka dhe benefite tjera, dhe me thonë, shënu këto shënimet e fundit të regojnë që gjithë dhurust e regull të cilët janë të dhurust e gjakut, kanë benefite, kanë mundësi ma pak të smurën prej smundjeve kardiovaskulare, kanë ma pak mundësimi të smurën prej smundjeve kancerogjene, dhe me thonë, kretë këto dhurust e shumë fesht, dhe me thonë, i kanë këto përqindjen ma të vogël të rasteve që mund të kenë këto smundje të cilat i përmenda, dhe disa smundje tjera, po. Qka duhet kemi parasysh për të pak të një orë para se të vim të rojmë gjak rreth ushqyerjes dhe asaj që ka pim, përveç që e përmendëm që alkohol nuk duhet edhe barnave të cilat ta që preferohet me qeni për periudhë pushim në bas përdorimet të tyre? Shumë pyetje me vend, këtu duhet ketë i kushtohet një rëndësi e posaçme që çdo dhurus i gjakut kur vjen të dhurojë gjak, do të thotë pika e parë kur starton me dhurimin e gjakut është që para ardhes mos ta ngarkoj luktin me ushqime të tepruara dhe ushqime të rënda, të merr ndonjë ushqim të lehtë, ndonjë çaj, ndonjë kafe, 1-2 biskota dhe të vi të dhurojë gjak ose një gotë ujë, një gotë lang para dhurimit gjakut. Kjo është më së miri sepse nëse organizmi është i ngarkuar me sasi të konsiderueshme të ushqimeve të rënda dhe të bollshme, kjo shkakton ngarkimin e qarkullimit të gjakut me sasi të tepruara dhe të yndyrnës në gjak, të cilat domethënë shkaktojnë uljen e cilësisë të gjakut, i cili domethënë do ta merr pacienti. Kështu që bëj apel që të gjithë dhuruesit e gjakut të cilët në këto momente na përcjellin këtë emision, ta kemë parasysh domethënë që përpara dhurimit gjakut konsumojnë sa më pak ushqime të rënda, kryesisht ushqime të lehta, në mënyrë që cilësia e gjakut mos t'i cënohet domethënë cilësia e gjakut të cilën do ta merr pacienti. Edhe një pyetje të lutna. Kush nuk guxon të rrojë gjak përveç shtatzonave, për shembull Majlinda, tash zguxon me të rrojë gjak. Kjo është e përkohshme Majlindës. Shpejt do të bëhet nënë dhe ne urojmë dhe pastaj pas periudhës së leonis mund të kyçet. As periudhës leonis, as gjithënjes, domethënë duhet të kalojë një periudhë kur këto periudat i kalon atëherë mund ma vonë të kyçet. I kemi edhe persona të cilët i nënshtrohen domethënë tatuazhës, domethënë ata të cilët kanë bërë tatuazh brenda 6 muajve të fundit, do thotë nuk preferohet të dhurojnë gjak. Intervenimet kirurgjikale të vogla dhe të mesme, domethënë mbas një periudhe të caktuar varësisht prej llojit të intervenimit kirurgjik, 3 deri në 6 muaj ose deri në 1 vjet refuzohen nga dhurimi i gjakut. Të sëmur dhuruesit e gjakut të cilët kanë qenë në vendet e nxehta, të cilat janë me pandemi ose të cilat janë me malaria, të prekura nga malaria, po ashtu domethënë kur të vinë këtu duhet të shkyqen nga dhurimi vullnetar i gjakut për një periudhë të caktuar dhe pastaj mund domethënë pas kalimit të periudhës 6 deri 1 vjeçare. Pastaj ka të gjithë persona të cilët të vujnë prej sëmundjeve të ndryshme kronike, prej sëmundjes së sheqerit, prej hipertenzionit të lartë, ku përdorin sasi të konsiderueshme të ilaçnave, ku personat të cilët janë me hiperlipemi, personat të cilët janë me eritrocitoza, apo numër të shtuar të eritrociteve, pastaj të sëmurët me sëmundje të zemrës, me defekte në zemër, pastaj sëmurët me kancer. Domethënë është një numër i konsiderueshëm i rasteve domethënë të cilat domethënë janë të anuluar prej dhurimit të gjakut në mënyrë të përkohshme ose në mënyrë të përhershme. Jemi në minutat e fundit, Albana, sa e përgatitni paraprakisht kur dilin terren të hapur pa bashkëpunim me askënd, por dilni kështu spontanisht që qytetarët vinë, a dërgoni paralajmërim në ato qytete ose në ato sheshe të qyteteve? Po, ne të më thani javë përpara e dim ku kemi caktuar me aksionet e dhurimit gjakut. Në ato qytete në cilat dalim sheshe, na i njoftojmë edhe mediat lokale për me njoftu qytetarët, për me dhuru gjak. Kemi edhe faqen tonë Facebook ku na mundohemi me i promovu aksionet cilat i realizojmë, në mënyrë që me pa dhe tjerët edhe me marrë një shembull edhe me organizu dhurimin e gjakut. Do më thonë, kur realizojmë një aksion, 2-3 ditë përpara, dojmë ditë mënyrë që me organizu ekipën edhe me dalë me realizu aksionin e dhurimit gjakut. Profesor, e di që ndikim të madh keni sidomos të gjeneratat e reja me që çdo ditë jeni pranë studentave dhe jeni motiv me siguri për ta, po në këtë rast jo vetëm studentat i ki përpara, ke shikus të gjitha moshave. Unë po besoj që je një histori motivuese për gjitha ata që po na ndjekin, pse jo t'ju japim një mesazh nga një person i cili me vite ka kontribuar në këtë drejtim.
Faleminderit, Saranda. Me thot drejtën, ndjenja fisnike të shtyn çdo herë që të vazhdosh atë procedurë që ke fillu me kohën. Mirë po, ndoshta në fillim, ata që nuk kanë fillu deri tash, hezitojnë, dhe unë kisha bo thirrjet e secili prej personave që kanë shëndet mirë, Zoti na ka dhëruar shëndetin, gjakun që nuk blehet me asgjë, dhe të ndajnë 5 deri 10 minuta prej kohës së tyre, dhe dhurimi gjakut atyre ka më bë shumë favore, shumë të mira, ashtu informata që mora tash prej doktoreshës që shumë prej tyre s'kisha pas idenë se kaq të mira po përfitojmë edhe na si dhuros. Kështu që kjo është një diçka shumë pozitive, secili që ka shëndet është mirë me dhuru gjak, pse ai gjak i atij personi shpëton një jetë dhe vazhdon një jetë të shumë të vlefshme për secilin. Dhe vetëm me dalë në një moment caktu në pozitën e familjarit ose personit i cili në momentin kur i dohet një dozë e gjakut, një sasi e gjakut, çka është në gjendje, secili prej neve na ka ra ose ka me ra të ardhmen me u ballafaqu me situata të tilla, dhe tash nëse dalë në pozitën e pacientit ose familjarit, qysh ndihet ai në ato momente dhe çfarë shërbimi i bëjmë atij personi, ajo është dhurata më e madhe që kemi në dispozicion. Mesazhi im është dhuroni gjak, shpëtoni jetë. Edhe i bëj thirrje gjithë studentëve dhe gjithë personave vullnet mirë që kanë shëndetin që të dhurojnë gjak. Profesor, faleminderit shumë nga ana shtetare për kontributin që jepni në këtë pjesë të kësaj pjesë kaq të rëndësishme të jetës me dhurimin e gjakut, edhe që ke qenë mysafir sot e ne. Faleminderit shumë. Doktoresh, faleminderit shumë, jeni gjithmonë të mirëseardhur në emisionin tonë, jemi të hapur të kontribuojmë në atë që është e mirë për shtetare tonë. Faleminderit. Unë e kisha ashtu edhe një fjali, jo shumë gjatë, do me thonë shkaku i kësaj që po thëmë është profesori, kur tha frigohen njerëz dhe hezitojnë për me dhuru gjak. Unë e po iftoj të gjitha ata të cilët nuk kanë dhuru gjak, për arsye se janë frigu, të vinë në transfuzionin e gjakut, në qendrën kombëtare të Kosovës për transfuzionin e gjakut, dhe atë frikë ta ndajmë së bashku, dhe mos jetojmë tërë jetën ta kalojmë me atë frikë dhurimit të gjakut, sepse dhurimi i gjakut sinqerisht duket moment fillim si procedurë e frikshme, mirë po nëse përjeton ato dhe e kalon atë, e shef që është, do me thonë, mundesh me largu vetëm duke dhuru gjak me përballu atë frikë. Kështu që jeni mirë se ardhur, ju mirë presim në transfuzionin e gjakut. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve për të gjitha. Knaci, Albana, faleminderit shumë. Albana është një ndër personat që më thirr shpesh, që unë të përgëzoj për punën e mirë që bën, edhe jo vetëm ju, por gjithë ekipi ju. Faleminderit shumë, të knaci dhe për neve, na përveç që jemi në mysafir të ju në emisionet e juve, na kemi dhe organizimin e dhurimit të gjakut në Klan Kosova, që na njëhen vetë së pak e organizojmë, kështu që faleminderit për dhurimin e gjakut, faleminderit edhe për promovimin e dhurimit të gjakut. Ju po na ndihmoni neve me bë mirë na vetë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve miq. Vazhdoni të qëndroni me Klan Kosovën, me emisionet tona, me Familja Ime, e gjithashtu vazhdoni të jeni dhurues të rregullt të gjakut, kështu duke shpëtuar jetë. Faleminderit, takohemi prapë, mirëmbëjtje.